Sa bën 4 3? E, 12. 12. E, Agim Ramadani. Shokin e kam. Shok, a do të thonë po ti e kam shok. E di shë. Djalin e tij. Sa bën 9 3? 9 3 bojnë 27. E, 20. Kush e lexoi deklaratën e Francisco? Hashim Thaçi. Numër 5 futbollisti shqiptar në të kombëtar të Zvicrës. Numër 5 futbollisti shqiptar kufar pytje. A, duhet me ditë, mëre. Numër 5. Ai, ai qa, Akani, Ajkani, Akanji, Akanji, Akanji. E, wow, e di filmin, po s'po më kujtohet emni, bre. The Revel, Leverange, Revelange, Revel, aj, bre, zot, e di ko. Pa! Qysh s'e dita qeta? 36. 29. Ehm, kjo është një humanist. Alla, s'po më kujtohet emni. Aj, kush e njef këta, bro? Ky bitcoinat. O, me bitcoina mirret, po, është në shumë i famshëm, por nuk e njoh emrin e tina.